Ami po bëhet nami, nami po bëhet ami. Imagjinoje çfarë ka ndodhur Cufes. Dëgjova, gjithë ankesa janë njerëzit. Nëse tani vim në momentin e falënderimit. Po, nuk pranojmë ankesa sepse jemi në momentin e falënderimit. Falenderojmë si gjithmonë AMC që na mbështet në portokalli. Faleminderit AMC. Dhe vim tek barçaleta e javës. Një barçaletë. Dy shok, diku në moshë të mesme, takojnë me njëri tjetrin, të pare, kishin një rreth 15 vjet martuar, se cili. Njëri përballohet me tjetrin, thotë, mirë, a jam i lumtur. Pse tha? Më vdiq gruaja. E hoqa qafe. Si mure? Më angri kokën, që pyet. Po si, me qëfar mënyre? Policia? Jo, re. Me i metodë të re që ka dalë tani. Si, tha, ma thua edhe mua, tha që... Një të vajtur atje i manë ato kokra që kanë ardhë vinë nga jashtë ato, dy javë rjenë vetëm seks me krua sa vdiqë. Iku të vdiqë. Qa të uaj, thajë? Provojët gjohë lartë, ke për të parë. U, tha, shpet një kokrë dhe mua, iku aj. Pas dy javë është vajti shoku të ka i tjetri. Vete kur gjenë krua në ati tjetrit. Ase vogël me ase madhe, ase vogël me... Tha, ku është ta i, tha? Nuk e di, tha... Ka nja 2-3 dita që së është mirë, të është 3 në shtratë. Vajti e gjeti shokun a e. Dha po, dha, qa ke, dha? Ku është ajo, dha? Ja, është ta po këndon. Buda laçka, nuk e kupton, dha, se se shpejti dhe vdes.